Punësimi mirë paguar është prioritet i Lëvizjes Socialiste për Integrim nëse pas 25 prillit do të marrë votë besimin e popullit, por gjatë prezantimit të programit politik u tregua kujdes për të mos premtuar vende pune me shifra. Munguan edhe premtimet për investimet të mëdha. Dakordsi me partnerët opozitar për taksën e shesh 9%, reformë tërësore në arsim, investim në kërkimin shkencor dhe inovacion, 0% në gjithë zinxhirin e prodhimit vendas dhe mbështetje me 1000 dollar për çdo bebe janë 5 prioritetet e kësaj force politike për 5 muajt e parë të qeverisjes. Taksa së shesht do t'i shtojmë dhe taksën para ardhmërin, taksën e të ardhmes që ne kemi quajtur, që është 1% për 200 kompani të mëdha apo 200 biznese të mëdha, të cilat kjo taks shkon drejt për zdrejti në buxhetin për arsimin. Nga taksa e shesh 9%, LSI parashikon përjashtimin e atyre me të ardhurat deri në 35 mijë lekë. Rëndësi e veçantë ka dhe mos taksimi ose shuma limit për taksimin për përjashtimin nga taksimi që është 35 mijë lekë. Në fakt LSI ka pas të propozim që në vitin 2017. LSI kërkon krijimin e zonave të lira ekonomike duke nisur nga Durrësi. Për realizimin e këtij projekti është e domosdoshme të realizohen paraprakisht disa kushte paraprake të domosdoshme, cilat janë: infrastruktura e përfunduar, përjashtimet nga taksat, terrene falas për një periudhë të gjatë dhe shmangja e procedurave burokratike. Bujësia duket se është epiqendra e programit ekonomik të kësaj force politike. Një nga prioritetet kryesore që të paktën kemi marrë si LSI dhe si grup pune është dhënia e certifikatës pronësisë mbi tokën bujqësore brenda 2 viteve të para. Mbështetja drejtpërdrejtë e fermerit të formalizuar të VSH 0 për prodhimet made in Albania. Pajisja me kartën e fermerit. 5% të prodhimit të brendshëm bruto për arsimin është një premtim që LSI e përfshiu edhe në programin elektoral për 2017-ën. Pavarësisht kësaj, kjo forcë politike u premton studentëve ta bëjë realitet pas 25 prillit. Do të realizojmë programin Mëso dhe Fito, i cili rrit numrin e shkollave profesionale dhe gjithashtu duke përmirësuar kurrikulën profesionale të tyre me parimin e gërshetimit të arsimit profesional me marrjen e dijeve teorike, duke mundësuar që gjatë vitit shkollor nxënësit edhe studentët edhe të mësojnë, por edhe të fitojnë. E frymzuar nga parimi prodhoni brez të ri, shërojini shpirtin atij brezi dhe fushizoni popullin ekonomikisht. LSI bëhet e para forcë politike që prezanton para qytetarëve alternativën e saj për 25 prillin.